Hello, hello, si ju kam. Në këtë momente do përgatis pak pijen time drenuese, e cila më ndihmon në largimin e lëngjeve të tepërta. Hapim çajin e ri, duke qenë që tjetri ka mbaruar, dhe për të marrë super energji dhe pastrojmë trupin nga toksinat. Çaji është çaj mix, nga vetë emri është i përbërë nga disa lloj çajrash dhe Ral Complex është i përbërë me një numër të konsiderueshëm vitaminash. Janë fantastike dhe të dyja së bashku bëjnë një mrekulli në trupin tuaj. Hedhim dy lugë nga çaji mix, pikërisht në një 750 ml, duket është kjo. Hedhim një Ral Complex dhe do shtojmë ujin dhe kemi gati për ta konsumuar gjatë gjithë ditës. Her pas here unë i shtoj ujë akoma, kjo për vetë faktin që të shtys sa më shumë. Për 100 sekonda do ta provoj.